Fotografi botës e egër Arian Mavriqit thot se kamerat të cilat I ka përdorë në male bjeshk të ndryshme janë të kushtueshme dhe kanë sjellur një larmani të gjerimeve të kafshëve që si kemi parë në vendin tonë. Nuk është lehtë për arsye se cilësinë që unë kërkoj, natyrisht kërkon edhe kamera që kushtojnë pak më shtrejt. Se ka të tillë të cilët ndoshta vendosin kamera për arsye të ndryshme, për rrujtjen e bagtive, ku e di në shtëpive, ndonjë arsye tjetër, po nuk është se I duhet kush dhe çfarë cilësie, mirë po mua për dokumentimin e botës së egër, për dokumentarët që synojnë për shembull për të ardhmen që kalojnë shtetet tona edhe shkojnë tek territori ato te oqeanike, natyrisht që duhet një kamerë kurth më shtrejt. E, për këto, shumisën prej tyre I kam ble vetë, nuk kam do një donacion, as kam posë kur prej qeverisë qëndrore, lokale, apo ku e dijune. Por si pas Mavriqit, kamerat shpesher dëmtohen nga persona që bëjnë gjatë të jashtëligjshëm. Edhe kemi edhe si keqbërës edhe njerëz të cilët I vjellin pa asnjë arsye edhe na dëmtojnë. Për shembull muajin 10 orë kam pas dëmtime dikon afër 1000 euro vetëm se nga vjedhja kamerave kurth që më kanë shkaktuar disa paskrupull të cilët jam shumë I bindun që mund të jenë nga ata gjahtar ilegal të cilët ndoshta kanë kaluar para kamerës me gjahun e tyre që nuk është I lejuar për këto janë dyshime edhe arsye ka tjera të cilat mund të jenë ku diunë, por aja që ka është më nësia që realiteti është që nuk kanë pikë konsiderate edhe na dëmtojnë. Mavriqi gjithashtu thot se viteve të fundit vetëdia e njerëzve për t'i dashur kafshët është rritur dhe pse si pas ti ka ende kafshë që rrezikohen nga zhdukja. Në kulmin e zhdukjes në rrezikshmërinë më të lartë është rreshebulli Ballkanit, që është vetëm se tek ne, po në Ballkan prezent, edhe është me numër në majën më të lartë, si them, të rrezikut për zhdukje për fat keq. Tash, a jemi në duke u përmirësuar, pa dyshim se po, se edhe promovimi I botës së egër për bënd vetën. Edhe gjahtarët, në realisht, ata të cilët janë gjahtarë normale, kanë fjallën, të cilët kanë konsiderat ndaj faunës, po kanë, po kote ta efekt, sepse po na dërgojnë edhe video, kur ju kalon për pran një kaprol dhe nuk gjuajnë atë, sepse kuptojnë rëndësinë që edhe kaproli, edhe dhia e egër, që njeri quhet mbretëresha Alpeve Shqiptare, është kërcënim për zhdukje. Arian Mavriqi, megjithatë, thot se gjeneratat e reja janë shumë më të kujdesshme sa I përket kujdesit ndaj kafshëve dhe trajtimit të tyre.